vetëm sërish në studio të nderuar shikues, pra tashmë jemi me musafirin tonë në studio, të cilin e kam përzgjedhur për sot, kam pas qef e pi çaj me ta personalisht, edhe me Mikallzu do muhabete se po flitet këtu në Prishtinë, me mua ishte virus shala. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Në çaj. Interesant kjo puna e çajit. E diskutuam edhe pak më herët. Un çaj kum pi shumë kur kam qenë i vogël, më së rrejt. Pse ke qenë smuta? Jo, e kena pas një farë traditë në shtëpi. Gjyshja rahmet shpirti i past, gjithmonë mëngjes në ka bon langë si gjithë që thoj, po gaqet në zeta. E dhe çaj, e kena posë tradicionale. A të merë molli për atë mëngjes? Ekstrem. E tash çaj i shoh të i pi, por realisht pi pak. Arbria, gruja jenë pin çaj shumë zakonisht, edhe i marë lakmi për një me. Unë ritualin e çaj të du shumë, në shpiteme nuk e pin virus, unë e pi gjithmonë të valoni, nusja valoni të pregadita dhe në thirë gjithmonë sa e din që makona shumë. Që që jena ku i shi? Jo, seriosisht, në shpitem mos me konë, poj tash, gjithë se kosh me majtë shpi, tash puna jam me majtë shpi, dhe logarit e qatë punë, se mu më një boba jam dhe ta shpi në që ta monë kërë. Po, seriosisht, në shpitem arbria pin, tash edhe fëmija pin, edhe alaroni albunat dytë pin qaj. Mirë, qaj është ishtë ndërshëm, ndaj që kam fullën me disa njështë cilë merën në këtë punë, thonë që është mirë, vërshjo me mi të perun. Shpesh herë, nonën të me një, thotë për më dhemë krytë se s'ku pi qaj. Ajo është më varsi, për njëri unë varet, më varsi e ishte shumë individuale, po mu ishe më varë për gjithë shkafit, jo vëq për duhani, te për kafes e për qajt, po qka ta fiksojsh më kry, po më varshe. Gun, a din për s'ka më mërmolli për qaj? Për ato gotat që kanë qenë kështu me vija. I ka përmana dhe kryetari legendar. Po me ato pikat e gjelë për ta këto, seriosisht me ma. Ka qenë ceremoni. Deshta, kur shkova mi ble këto gota me të kaltu drejtën për skenografi këtu, nuk gjeta asë klasike me vija. Ka qenë ceremoni. Nëse nuk gaboj, më paten qu njëherë në pazar, në komoran me ble më doke. Nëse zgaboj, edhe oni gjeta ato me vija e me pika, që fare më kanë thonë, po nuk shenë qenë qëfare duhet, se t'holla me dhe me ka pas. A, duhet me qenë. Ja, ndryshe, zdi, po ku shkova në shpeta, shumë këni e tha me vija, me pika, po i ku mblej, po jese këtu ko kanë trosha e diçka e zdi. E, aftofin qaj. E, për qaj edhe diçka është interesant. Kur njetë nuk e harroj, për para, para luftës, do mos të tash, kur në një gjenerotat e vjetra, menojnë që i kam 200 vjet, gjenerotat e reja. Para luftës ka pas edhe qaj t'keq, edhe sheqer t'keq. Ka pas do farë sheqeri, të jo nuk e di, na trubulloj ke qajnë, i keq ka qenë, ka pas qaj që i vike një farere. Po, ka qenë se kanë qenë për rezervave. Nuk e di, po tash nuk ka asë shëqerë që ta trubullon qajnë, e asë qaj të keq. Kështu që tash vish me pi s'ka njerës. Eh, qashtu, bravo, vilosë, pia qilon ka jenë ime, atë ka marrë molli me qenë këtë studio? Po, nostalgji, jashtë zahonisht. Edhe, interesant, jo, interesant veç. Edhe për qitë mikrofon, kjo është... Jena rritë bashkë me këtë mikrofon, po pa tjetër, po në kanë dalë begonë, në kanë dalë do punë tjera, i këna shkirë vetës. Po i me në kalzu, të ndiruar shikus, virusi është aktualisht duke punu një film, edhe është të marrë shumë intenzivisht me atë film, edhe unë e kam thirë që të në bisetoj sot për film. Filmi e ka em punus, më them? Po, është titull pune, ju fletë Radio Kosova, skenarin edhe regjin e Bojon. Fillimisht si ide të skenarit kam diskutu me miqtë e mi, kam diskutu me njerëz që e njohin filmin, po du sot në këtë studio që unë e konsideroj si temën, si shpinë temë. Dhe është e jote. Faleminderit shumë, po du kadal mos me harru kërkan edhe me falendëru. Pa tjetër që e falendëroj shumë Kastriot Saqipin, Kaqen, që është i shpisë të unë këto. Ato e kam konsulent prej ditës të parë, gjatë gjithë kohës. Edhe besoj që e ke konstruktiv, se Kastrioti shpesh nuk di me ta vojë qefin. Absolutisht, po shpesher këm pas debate qa qëta shpura me tonë, sot që jem qu prej tavolinës, edhe këm thonë, okej, ti ki drejt, po në smoj me nejtë. Edhe, po këna ardhë në qatë pikë që filmi ka fillu me marë formë, këna kry fazën e parë gjirimeve. Janë edhe dy faza tjera që realisht tash janë ma të zorshme se sa faza e parë. Kena eksterjera cilat me kismet edhe me njime në Zotit se për lyshe zbohën, borë për në duhet.
Borë duhet me ra. Na duhet borë se skenaristi e ka shkru që duhet me pas borë, ta shpo mujmë janë rrugë. E ti e skenaristi. Shpo mujmë janë rrugë. Kishë qenë një kusht tjetër ka laja kësha bon. E përmena kaqen, po du me i përmena dhe stafin teknik. Kameramanin, drejtorin e fotografisë që na i thojmë është Besnik Hasolli, është një djalë që shkollën e kamerës e ka kryer në Shkop, është shkollu për kamerë në Shkop. Unë jam falendërues për punën e tij që e ka bërë. Pa tjetër që e kam edhe një falenderim special për dikan që unë e kam zbulu kushtimisht në Kosovë. Është shkëlqimi. Shkëlqimi jo, në papu më pozitet lutëm. Absolutisht, unë po flasë vishë pësaj përket filmit. Shkëlqimi është ingjineri zonit, që realisht Kosovës edhe filmit, filmbërjes në Kosovë, i mungojnë njerëz të tilë me nivel, me nivelin që fare ka shkëlqimi. Pa dashtë, ata e din që unë jam jashtë zakonisht i sinqert me ekipen, mas i pare s'kun pas me i pagu, jam shumë i sigur që... Të shpombrim edhe të pare deshte me funje për konceptin, për kostin aktorve... Absolutisht, po, hina, mas ne i flasin për pare, mas i s'kun pas pare me i pagu, jam i sigur që veç me sinceritet i kun bind. Kështu ka ndodhë me shkëllqimin, kështu ka ndodhë... Arti e ka kështu, nëse nuk niset diçka pa pare, a nuk do të niset kur, si të mos jo në Kosovë. Kostin aktorve për mene, jem unu, kur e kum shkru skenarin, unë i kum pa aktorët që... personazh që kanë me i bardh aktorët. Me përjashtim nga ndryshu një, për shkak të angazhimeve ti, që ta shamë njësë përmeni, ka pas angazhime tjera dhe me marrë veshje, jemi marrë vesh që unë mos me dëmtu filmin, për të njëjtën kohë mos me dëmtu edhe ata si aktorë. Dhe na marrë vesh që, okej, okay, me e liru. Masnej, po kemi pas mirë kuptim normalisht. Masnej, përveç ti gjithë tjertë, i kam fix që shi kam menu. Edhe i mundu me i zgjedh ata cilët unë kam besu që kishin me e bartë atë personazh mas mirë. Enver Petrovcin, Aurita Agushin, Sunaj Raqen, Besim Ajetin, Bekim Ullën, du të me i ledzu se muj me i harru. Ledzaj. Florentina Ademin, Shpëtim Kastrati, Albulena Kryziu, Avdulla Gjikoka, Mohamed Arifi, Selamit Araku, Valon Bujupi, Ismail Kasumi, është prej Macedonis, Shota Baraliu, Labinot Lajqi, Alaronin, Edonin, Alaroni është djali jem, që e lunë një fmitës mu. Kumë pas edhe këtu, këna shku keq me ka që nënë kumë insistu mos me e marë, Kastrioti ka insistu që duhet me e marë, për shkak që është djali jetë dhe e ki ma të letë me punu. Po, nga në ma shumë, me siguri ke influencë ma shumë. Po, përveç asaj, është ma letë me punu, se në gjirime zakonisht i kem natën, prej 12. Po, edhe, a i tha, okej, okay, unë djallin të emse. Po, se do të mërkun shkollë, me siguri. Po, për shemull, edhe, unë kam qenë kunder idejës me angazhu, me gjitha ta, jam shumë i knaqën, tash e di që nuk umë shehe për ata për flasë për ta, është në shkollë. Edhe jam shumë i knaqët me ato që e ka japë. Është shumë problem, unë aktor vetë jam, është shumë problem kur nuk je fjetë me lujtë të fjetëmin, se të livritin që palla dhe syve. Për asë një fremë, kur si ka livrit. Bravo, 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 bravo. Me aktorët jam jashtë zakonisht i knaqëm. E paske edhe kostin aktorëve, paske bajagit të mire, paske të përzgjedhon njërës të cilë të më fanë punu edhe njifën për punë të mire. Po kjo më ka bo, unë fillimisht kam hezitu, ambigon, kam hezitu shumë. A guxojon me hinë kësaj pune? E kjo ishte edhe guximi, edhe unë deshta në ta bo pytje, si ta murë me një mjanis? Po unë e konsideroj veten pak një farë njerit sfida, më pëlqejnë sfidat, po jo deri në qmendi. Kjo i ka kalu gjitha sfidat që i kam pas deri tash. Se është sfide madhe me u futë dhe me bo film të metrazhit gjatë. Me gjitha ta, filmin e prodhon Alaron Production bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës për audio produksion me RTK-n ku më marrveshje që me shfrytzu infrastrukturën e Radio Televizionit, me shfrytzu audio produksionin e tyne, masi edhe filmi shtrihet në studio dhe radios të Radio Kosovës. Ku më gjetë përkrahjet jashtëzakonshme prej tyne. Prishtina Filmi ma ka
ma ka ofru teknikën kamerën me lensa e me pjesë për cilëse, as film ja gjem sopit mi ka ofru dritat, First Channel më ka ofru me mjetë tjera cilat unë si këm pas, mjetë tjera për cilëse, produksioni Halil Budakovës më ka ofru fare ekrane kur më duhen, ka shumë njerës cilë tonë fatkeqësisht muj me i harru, po jo me dashje. Unë jam shumë falendërues me një pjesë edhe në spital. Edhe spitalin ka dhënë një ndihmë tjerë zakonshme. Tash, faleminderit shumë. Unë thash, na jemi miq privat edhe flasim, domethënë ju e keni sigurt. Unë kam patë dëruar shikues disa pjesë prej filmit edhe tash për tash po duket për mrekulli, tash hopim në fund se si ka më dal, po për fillim po duket shumë mirë. Patjetër që unë jam borxhli shumë Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, vetë drejtorit ekzekutiv Njaziut, që e ka bërë pamundshme mu me më ofru ato cilën e kam kërku. Komplet një repart gonë e kena pas në dispozicion me punu, repartin matë mirin, matë rion që ata e kanë këshu në funksion, edhe... Ishtë kardiokirurgia, misadi, apo? Kardiokirurgia që kanë qenë donacionet të shteteve tjera që e kanë regulu. Po, jashtë zakonisht është mrekulli me, po, mos u bon shumë e shku aty mrena. Inshallah zbona, po, me të vërtet ishte e shumë e bukur edhe shumë e punume, ishin tamam si në Evropë, edhe më pëlqyn edhe pjesë të filmit që ti kishte xhiru virusi aty, u dukshin për mrekulli, inshallah vjen koha të gjitha reportet në QTUK të jenë të ngjashme. Kanë fillu, realisht, në cilin do prej reporteve, se na kemi shëtit në mrena Qendrës Klinike Universitare. Edhe pse në film duket si ne. Me gjitha to, në gjitha reportet e QKUK-ës, ndjehet era e ndryshimit. Vrehen aparatura e re, vrehen sjellje tjera, nuk ka më doktor që të bërtet. Nuk ka më mjek motër medicionale që fillon edhe të bërtet ty. Ka fillu me unë ndërgjegjësu. Kjo është edhe qëllimi i filmit tonë. Unë filmin e kam nisë me protestu. Unë jam artist, nuk dal para qeverisë me e kallë vetën. Nuk e lëshoj Kosovën, se kam lëshu kur të tjerët e kanë lëshu. Nuk dal me qitë tend para qeverisë, nuk ndryshoj kur gjë me atë punë. Unë jam artist, edhe protesta jam është fel. Qëka protestoj me filmin? Për mes filmit unë protestoj që nuk jemi ne Kosovartë, Shqiptartë, nuk janë ata cilët jemi mësu me i pa në shumicën e personajve të filmave që i ka investu shteti e me yti. Këtë po pajtomi bashk... Kosovari me gjithë ato jeton. Flasim kohën kur gona e ka Samson 3. Nuk ka si vër ma. Flasim kohën kur... Qëfar telefoni kete? Unë s'kam heqë, kam keqë, pak rëndësi ka. Po, unë ta pash një iPhone dorë. Po, e lasha nej, me veti se kam. Jo, po flasim kur unë edhe te kemi kushtimisht, unë edhe te. BMW GT vozitum, 200.000 euro kushton ajo. Nuk jemi me kale me kërë thy. Po flasim për plakun shqiptari që prezentohet në film. Me ples, me balt, me i shkym, me dham të presht, nuk jemi ata na. Ja. Shqiptari jeton në vitin 2014. Aktualisht kanë dhe Facebook. Absolutisht po. Kjo është qëllimi i filmit tonë. Na me film kallëzojmë Kosovën, Kosovari në vitin 2014. Kush ka sy me pa ka ndryshu Kosova. A do e japësh pak ngjarjen për shikuesit tanë. Filmi flet për dashurinë e motrës ndaj vllaut. Flet tash manzore, po e tham publikisht për herë të parë. Unë motër s'kam. Edhe më kanë pyet të tjerë pse ke shkru kështu, se zakonisht kur fillojnë me shkru skenar del diçka e jotja. Edhe në gjithmonë këmë thonë jo, për herë të parë po e tregoj. Unë në skenar e kam shkru dashninë e motrës ndaj vllaut, se mu mungon motra, unë s'kam motër. Mirë, Aleroni ka. Aleroni po. Edhe motra është në gjendje me jap veshkën, vllaut me jap shtu jetën. Kjo është edhe filmi, kjo është tema. Ndodhë një fatkeqësi, që deri në fund filmit e shojmë si tilë, por në fund filmit e shojmë si fatë. Sëpse është dashtë me ndodhë qaj fatkeqësi, që me i pështu dy jeta. Njo me e pru një jetë, edhe vlaut me mos me e fut në dializë. Dhe më thonë, e kam sjellë personazhin e shpresës që e lullë Naurita Agushi, në atë pikë,
ku duhet me vendos. Don me pështu jetën e fëmis që kushtimisht është e pamundshme, apo don me pështu vlaun, mos me ufut në dializ. Edhe ajo vendos vlaun me pështu. Po tjetër kush është ai që lun me neve, fatin na nuk e përcaktojmë, është krijuesi, është Zoti, është Allahu, janë gjithë mënyrë që shdojmë. Edhe vjen deri në atë pikë sa që kthehet, ka kthem interesant. E krejt kjo tregohet në radio. Pse tregohet në radio? Është një program i natës ku telefonust e caktojnë temën. Thrasin gjithë së cili ka të lashet veta. Edhe ndër tjerë telefonus, Fred Hasani, është një personazh, edhe tregon që kërkon prej moderatorit me thirr policin se ka ndodhur një aksident. Thotë më vjen keq, a ka mundësi me thirr policin se s'po muj me i marr. Policia realisht janë duke dëgjuar radio, edhe shkojnë. Mas i shkojnë policia te Hasani, moderatori është me verifiku burimin e informatës, e thret është profesionale, me thrit edhe me thirr edhe me konfirmu. Edhe pyet, thot, Hasan, çka ka ndodhur, qysh? Hasan i kallëzon, thot, kam qenë tu jardë, edhe ka ndodhur kështu një aksident, po e keqe e kësaj është se djali jenë, ke t'u më shku. Dhe më thonë, kem t'u më vdek djali mu. Edhe kjo është lajthitje, thot, a djali jutë ka pësu aksident, a çka ka ndodhur? Thot, jo, po në djalin kështu e qu në spital, se ka temperaturë, e policia më ka nalë mu, si dëshmitar, fillimisht, mas ne kanë menu që shkaku jem ka ndodhë aksidenti. E njëta situatë, dy vjetë ma heret i ka ndodhë moderatorit. Këtë qenë ka shumë, është qenë ka shumë e livan. Po, edhe moderatorit thotë, mirë, lalalala, vazhdojnë tutje, moderatorit në momentin kër ja ka pështu jetën shpresës ma heret, në të njëtën ditë, në të njëtën moment i ka ndodhë një tragedin shpithve. Këtë të ju mundu, detaj i fundit, të ju mundu me shptu dikan, e kalon vetën keq. Kjo është ajo që unë jam rrit me filozofinë e plexhve, që palon keq mirë së në bënë. Pa tjetër. Edhe... Gjuzë a punës. Po, mas ne është doktor Sejfa, që i lunë Besim Ajeti, është personaj shumë interesant, është njëni prej mjekve matë mirë të nivellit botënor, të tilë kemë na mjek edhe sakë, që vendosë. A i vendosë për fatin e tjerëve. Thotë, okej, gruja do me shku, fëminja mundësit i ka të vogla, hajtet këshyru, mos po mujna me pështu fëmin tjetër. Do më thonë, gjithë shka është e lidhë e gërshetume edhe asniherë, filmit manë në vete, se nuk din që ka ndodhë në skenën tjetër, nuk din që ka me pasu. Edhe veç në fond duhet me pa komplet filmin, për me marrë veç që ka ndodhë këtu atë. Oshë një farë virus që një farë. Po, realisht ata që e kanë lexuar skenarin, skenari i ka bindjuan, ju ka pëlqy jashtëzakonisht qasja, edhe tash jemi këtu ku jemi. Jeni afërsisht ka gjysa, po? Fytyrimeve apo pak ma shumë? Me material të filmit, po, me film, po, jam në gjyst, po me gjirime jo. Për shkak që tash pjesa e dytë dhe e tretë, është shpërndarë si lokacione, është shpërndarë si punë, tash kemi punë ma shumë se që kena pasë. Po si minutazhe filmit jena në gjysë filmit. Mm-hmm. Ta që kem, na duhet borë, mas ne kena eksterjerë, na duhet pranverë, kështu që filmi menoj me përfundu dikun gjirimin, pjesën e gjirimeve, menoj me përfundu ka marsi. Kë marsi? Po, pjesën e gjirimeve, pastaj është pjesa tjetër e montazhit dhe postproduksionit. Për postproduksion jam në bisedime me një produksion francez. Mirë është, dhe më thonë, fillimisht na duhet me e bo një vi, që me ardhë me e pa. Pares po ka me i thirë, mi e thonë, hajde ne e këqyrum tash, rejso. Hajde, rëshfrydzojmë rastin që të lipim edhe donator për filmin, njerës të cilët mund të ndihmojnë filmin, pse jo që të ndihmojnë. Absolutisht, është një mesazh i cili me të vërtetë duhet të përcjell për kosovarët dhe për të gjithë neve. Nuk është vetëm që UK-ja, nuk është vetëm gjendja shëndetësore, është një sam realitet që ndodh në Kosovë. Gonxha, gjithkohës në film përcillet historia jonë. Ka simbole. Për shembull është hyneshan Fran.
unë kur e shofi Nation Front si monument, unë shtongna para saj. Shtongna për një arsye se ja di historinë. Është 6.000 vjetë e vjetër. A i tregon qëfar civilizimi kem na. Unë jam rritë në katon, 26 karat katonar. Jam rritë në idejnë ku edhe sot, unë jam kunder, po më vjen keq që po më duhet me ta thonë, unë jam kunder shoqatave, organizatave për drejtet grave. Gratë të na gjithmonë kanë pas drejtë. Pse, po të vjen keq, unë thonë? Po më vjen keq për një arsye, se unë e di që edhe ju e dini sot drejta kanë gratë të na. Unë jam rritë në një katon, ku asniherë baba nuk ka vendosë pa e Vietnamën. Baba ka qenë zotë shpije për odën. Nona ka qenë për kuzhinën, për shpinë. Pas njëherë baba s'ka mujtë me voplane, edhe me firë, musafirë me në ardë, po konsultu me nonën, a kena që ka mi uqitë. Dhe më thonë, vendimarja ka qenë gjithmonë e jetë kështu. Unë gjyshin temë nuk e kam gjetë, për shka ka vdekë para se me lindon, e kam gjetë gjyshin, gjyshja ka qenë komandant suprem në shpitem. Që unë jam i sigur që se kështu i kam pas të kojshit e mi. Pa pra. Kështu i kam pas të dajt, kam shkuar. Ka ndan pak pompozitet, ishtë bashkësi evropiane, këta punë të këta OECD-a, fitojnë donacione, fitojnë, kanë gjetë mënyra njerëzit si me përfitojnë, nuk e pse më ju çudit kësaj gjë. Me gjithatë, gruaja ndoshta ka mbetë pak mrapa, nëse flasim se na jena përgatit për një luftë, jena përgatit për një çlirim, gratë kanë ne duke i rritur fëmijët e vetë, dhe kanë pas një detyrë tjetër, por nuk domethënë ajo që kanë mbetë mrapa. Dhe që tjetër mëndoj që veç puna ja qënë përpare, jo vetëm grumë, po burin e fëmijën e secilin. Po sa jena përparimtar në raport me drejtat e grave, na e kem shambullin matë mirin në rajon. E kena presidenten, njerin nishin e Kosovës. Oshtë mua be tjetër personalisht që ka menoj për personin, ajo është këtë diçka tjetër. Po kjo tjetë me kuptur në botë që na kem civilizem. Tashmë kemi edhe një kryetare. E kemi një kryetare të komune, e kena një kryetare të asamblesë në Gjilan, e kena ministresha, e kena, do më thonë, kemi dikastere shumë të rëndësishme të shtetit tonë që u thiqen prej grave. Absolutisht, e këtu deshta me e lidhë, gjithë kohës në film, shihet hy në Shan Fran. Bota e din që hy në Shan Fran është Albanian Queen, mretnesha shqiptarve. Shihet emblema UÇK-së. Ku shihet emblema UÇK-së? Shihet në qelsin e BMW-s GT, që kushton 200.000 euro. Nuk ka asi të BMW-s, po e ka të UÇK-s. Tregon që këtë ven është shliru prej dikujt, për këtë ven ka ra dikush, është vra dikush. Unë jam kundër ides që filmat e na, që e marrë me tem të luftës që e marru dhe risat, asë një prej filmave nuk e para qëtë gjendin reale, na qëtë humësa. E qëtë tuti që këtu s'ka derë gjak kërkosh, këtu s'ka po nuk ka kap pushk kërkosh, këtu kanë bo serbë që ka këndasht. Ajo të i kritiku faktikisht regjisor? Absolutisht po, nuk po i kritikoj regjisor, po i kritikoj temat, filmat cilët neve në kanë përfaqësu. Unë jam rrit me idejnë që filmi është ambasador. Edhe kështu thohet edhe sot. Mirë, qëfar ambasadora këna qunë botë na? Ndikon. Këna qunë me e tregu babgjushin tem, me më falin shprejhje plisin me bagla? Jo, nuk është taj babgjushin jem. E këna qunë babgjushin tem me gure, me... Tu je bartë në vitin 2014, në vitin 2000. Kjo është problemi, këtu është rompa, që i thojnë regjisorët. Unë jam kundër asaj ideje. Unë jam, okej, është një anë ku njerës nuk jetojnë keq, është edhe një anë ku njerës edhe mirë nuk jetojnë. Rrugët matë mira se në Prishtinë nuk ka asë në Manhattan. New York i gropa, të na i ki rrugët matë mirat në botë. Kërkush se ka marë monimin me qitë. Policinë, matë mirë se tonë nëse ka kërkush. Matë bukur, matë pastër, matë tregullume, matë në reshtë. Kur si qesin? Një qesin keq. Jo, nuk jena në këta. Unë protestoj edhe ka me vazhdu me e protestu. Okej, në Kosovë ka vend jashtë zakonisht madhë për film dokumentar. Mirë, dhe më thanë që me këtë iniciativë që ke marrë, për të paflasim edhe për të ardhmen e filmit, lirisht për mujshë më shku të Ministria Integrimeve me lypë fonde. Jo, unë nuk jam lëps. Atër Ministria Integrimeve për një virusin. Jo, ideja është unë nuk jam lëps. Pse nuk jam lëps? Cilë është qëllimi i institucionave të na? A është me përfaqësu Kosovën në vitin 2014? Unë besoj shumë që me ndryshimet që e në bënë qendrën kinematografike të Kosovës ka me gjetë për kraje.
në qendrë të filmit. Kam e gjetë për kërkesë për shkak që qëllimi i qendrës të filmit është me prezantu filmin e Kosovës dhe me prezantu Kosovën arritjet e saj. Deri tash nuk ka pas asnjë temë urbane që është trajtuar në film. Unë e thash, po insistoj me e thonë, në Kosovë ka jashtëzakonisht shumë vend për film dokumentar. Temat cilat i trajtojnë, na duhet obligim krejt televizionën me e uqu. Obligim e e pas me lëshu dokumentar për konsum të mrenshëm. E pam na, a ka ma tragjike se sa u vra fëmija 14 vjeçar me thikë në shkollë. Po të janë të vërteta, nuk janë... Po të vërteta, pra ndaj po thamë për dokumentarin. Se në film artistik nëse ti e prezenton ata që e vranë me thikë, e të përfaqëson ty, nuk jam unë vrasësi. Nuk jem na ata. Po, filmi dokumentar ka ven, jashtë zakonisht shumë. Na hale se kena mbyll kapitullin e filmave të komunizmit, të na ka ven sotush për atë periud. Shqipnia po, me parullat e ka mbyllat kapitull. Gjergj Gjovani. Në Kosovë jo, së është mbyllat saj kapitull. Halas ka fillu kapitulli seriozi luftës në Kosovë. Me tem të luftës për një me. Bugjeti i vogël për film është jashtëzakonisht. Jo domosdoshmërisht, duhen shumë pare me marru filmin. Filmi kushton 1 milion euro. Filmi cilin jam duke punuar, realisht vlera e tij kushton 1 milion euro. Nuk e tham unë, e ka thënë qendra e filmit të Kosovës. Aty janë përcaktuar me fiks honorar të njerëzve që punojnë film. Fatkeqësia është që unë s'kam pare, money, cash, me i pagu njerëz. Mirë po, sa vlen, vlera e tyne reale, nëse e kthejmë në pare, është ajo që është e përcaktume me listën e çmimeve që e ka, është e publikume në internet, është publike, kushdo mundet me këshyrë, sa kushton me e marrë dikan me lujtë rolin kryesor, sa kushton me shkru skenarin, sa kushton me boregjin, sa kushton kamera, sa kushton kja, gjitha, të detajume janë. Mirë po, përveç kësaj duhet me pas vullnet plus 1 milion euro me e marru filmin. Vullneti gjithmonë është krypa. Unë besoj shumë që është të ju hapë një kapitulli tjetër i kinematografisë në Kosovë. Kinemaja independente, i thojnë Shqipni, e panvarun, i thojnë ana. është kinemaja e panvarun që nuk... Thjesht e shprej ato cilën dimenon. Nuk je i varun prej 4-5 regjisorve, nuk je i varun prej 4-5 institucioneve, nuk je i cenzurum prej asaj e asaj. Sot djali jemi ka 19 vjet, ka shok në Amerikë, në Kinë, në Pakistan, dikona, nej, flasim kohën kur sot është globalizu. Virus, unë e ti kemi shumë muhabete, sepse jemi kolegë shumë të mirë, por 2 minuta në ka një metë, në thanë shumë shpejt, qka ka më ndodhë me filmin të anë? Po, filmi ka me shku në festivale, tash i kam 2-3 ftesa për festivale të kategorive të mëdhaja. Jam në bisedime me një artistet madhe tonën që performon në skenat të mëdhajat në botë për kolonën zanore. Jam të bisedu, em në zguzoj me përmen, jam të bisedu për shumë sene, filmi ka me u dublu në 5 gjuhë, i kam diskutu me 4-5 producent të huj që ata e kanë marrë përsi për distribuimin e filmit në një kohë tjetër, jo tash, edhe ata e kërkojnë në gjuhën e tyne, jo në gjuhën tonë, nuk du me titru, përshkak që edhe ashtu në film ka shumë pak lafe, ka ma shumë dramë që shihet, edhe jenë arën për fundim, fillimisht me e marru filmin, e mas nej, me këshyrë, me e plasu pa tjeder. Na do të dahemi këto bashkë, sepse kemi kohën për sa kryrë. Unë të falemderoj shumë që ke qenë pjesë këti emisioni sot, edhe je i mirë të ardhën. Kur ta krysh filmin, marrë me në apru, edhe... Pa tjeder. Mi pa. Knashti shumë e modhe, si zahonesht si me shku në shpite. Unë i falemderoj juve edhe për krahjen e vazhdushme që më keni bo për me... Nështë edhe për nëzitjen për me hi me e maru filmin, edhe për gjithë shka, unë jam shumë i njësë. Falendrej edhe krejta ta që po më rrim nga atë. Mas shumë të falendrej grunë, që halosja ka njësë më më bërti. Mirë që si janë njësë në telefonatat në thirë, të kështë në thamë ku je bre virus. Shikus pra ndami këtu bashkë për të parë përseri pak ma vonë.
Thank you.